Ha. Na shkrive, ha, ha. Shtriva këtu në tokë, të që kam a dora, se nuk më pa ujtë. Gjare. Nesër, përveç bejtë të mërë. Vërëm mos t'i kështë t'i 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 Shalë se më duke në pantalona dhe të lejtë që ta më dore së tu. Unë e dhe thashë se fantazë për të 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 ka fillu për ti. Po të betonë, ka pi tetë që dysha. A je sigur ti se ta filloj edhe unë po deshe? Ua, jepi. Ke fushi? Ua. Se mos të fëva sepse shohë për gjumi? Ua. Shumë mirë, hajde, se shofim. Hajde. Se mos e fut gjumit. Ja, gjumë ta. Problemi është në zionin nesë. Po në zgjuat. Ju. Ju po. Lidhja e me runit që në runit së dite. Shna që të vërgjit. Tonë ditën e lume e ki, lidhja. Thjesht mos fleni, mos të tremni që ose një ju. Po lidhja të fleni dhe kjo, tash mos... Njot jam të pritë. E ki tonë ditën, bre, runit. E ki tonë ditën që a du shboni. Lidhja të fleni natën. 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 Lade lue, thash. Fleni, mo. Për zotë, një moment e kam. Po, Luizi, ikë të ashtë të flimë, sinqerisht e kam. Hajte. Shafë për njështë. E, lekë të lërë, bo. E more vetër. Ikë të ashtë përë. Unë të zëjtë. Hajte, njështë të tjë dhe shofësh, përse.